Kurtit i vyn vetëm kur në opozitë pi vyn flamuri kombëtar. Deri ditën që hypi në kryeministri, na thojke bashkimi kombëtar, po ditën që hypi në kryeministri, një njeri i mençëm thojza, që atëherë mësoj si nuk pi lejojke kushtetuta. Tek që atëherë mësoj se nuk e lejon kushtetuta. I s'ka lon kënd pa ofendu e poshtnu, pse janë kundër bashkimit kombëtar ose pse s'pi bojnë, edhe shef në intervistën që e ka pas, Thojke si hyj aty, e qes në parlament, e ndrroj kushtetutën, e ndrroj ato, e boni, po, megjithatë, megjithatë, si hypi n'kryeministri, e heki flamurin, e heki flamurin, e qiti kravatën, e tash për një vit që nuk u bo qeveria, e majke flamurin veç në tavolinë të vetën. Po për 5 vjet që u konë kryeministër, nuk e majke flamurin. Domethonë, flamuri kombëtar i vyn, Kurtit i vyn vetëm kur në opozitë, pi vyn flamuri kombëtar. Në momentin që hyn n'pozitë, na ka tranu të na thonë xhipat e qeveritarëve, merrne kqyrne në cilën do qeveri, a ka pas najherë personel sigurimit e xhipa ma shumë se sa në këtë qeveri. Po. Jo, kam mysi një ditë në rrugë, betë, po.